Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, e sot me do të nisë me një sprint i arzakonshëm. Me gjitha të, kini kujdes, mund të lindin rivalitete ose konflikte me partnerin tuaj, veçanërisht nëse ka çështje që lidhen me parat. Përsa i përket punës, keni nevoj për angazhim maksimal në nivel profesional për të zgjidhur dilemat që u mundojnë prej disa kohësh. Demi, nuk është koha e duhur për të shtyrë takime të rëndësishme. Nëse ka një person që ju pëlqen, kjo është koha e duhur për të filluar të flisni për projekte të reja apo programe të reja. Mbeten shumë dyshime se çfarë duhet bërë vitin e ardhshëm, sidomos nga maji e në vazhdim. Binjakët, afërtia është gati të kthehet në neutralitet dhe kjo sigurisht përfaqëson një lajm të mirë, edhe sepse do t'ju lejoj të menaxhoni disa konflikte në punë me lehtësi. Java e ardhshme do të jetë një provë shumë e rëndësishme për çiftet, gjithashtu për të kuptuar se sa e fortë është lidhja që u bashkon me të dashurin tuaj. Gaforia, ju po vini në dyshim dashurin tani. Keni nevojë për vëmendje të vazhdueshme, por jo gjithmonë e merrni atë nga partneri juaj. Mundohuni të jeni të kujdesshëm në marrëdhëniet me familjen tuaj dhe të qëndroni pranë atyre njerëzve që kanë nevojë për ju. Luani, Marsi në shenjën tuaj do t'ju bëjë mjaft të fortë në gjykimet tuaja dhe kurrë nuk do të dorëzoheni. Tani për tani ju jeni vetëm i gatshëm të shkoni në rrugën tuaj. Është koha për të lënë vend për ide të reja dhe miqësi të reja. Virgjëresha, nëse keni humbur çelësin e problemit të jetës suaj, tani do të keni të gjitha kushtet për ta gjetur përsëri. Jupiteri kundër mund të përfaqësojë ende një burim mundimi për ju, por disa rezultate të mira mund të arrijnë gjatë kësaj jave. Së shpejti do të jeni në gjendje të arrini në fund të problemeve tuaja. Peshorja, gjatë kësaj jave mund të kthehen disa fantazma të lidhura me të kaluarën tuaj. Do të jetë më lehtë të humbisni durimin. Është vërtet që disa përgjegjësi rëndojnë ende mbi jetën tuaj, por kjo nuk do të thotë se do t'ju duhet të ktheheni pas në kohë. Akrepi, pas një periudhe disi të turbullë, qielli po ju buzëqesh sërish. Do të arrini të rikuperoni problemet me të cilat u përballët javën e kaluar. Këto ditë do t'ju duhet pak përzemërsi dhe afërdita do t'i jap menjëherë një tranzit të favorshëm. Shigjetari, nuk është një kohë e mirë nëse jeni duke përjetuar një krizë sentimentale. Një nga cilësit tuaja më të mira është që ju gjithmonë e thoni atë që mendoni pa asnjë filter, por pikërisht për këtë arsye rrezikoni të bëni armiq. Mërkuri do të forcohet nga një hënë e mirë që do t'ju ndihmojë të zbatoni idetë tuaja fituese në dy ditët e ardhshme. Britjapi, ky qiell do të vazhdojë të krijojë tokë pjellore për emocione të bukura. Nëse ka situata kritike që ju kanë krijuar probleme prej disa kohësh, ndoshta do të ishte më mirë t'i mbyllni ato menjëherë dhe të shikoni përpara. Këshilla e yjeve është të mos izoloheni, veçanërisht nëse jeni duke përjetuar një dështim romantik. Ujori, në këtë moment, ju pririni të vini veten kundër gjithçkaje dhe të gjithëve. Propozimet tuaja inovatore nuk kuptohen gjithmonë nga të gjithë. Jupiteri dhe Mërkuri janë anën tuaj, prandaj në këtë moment duhet të çoni përpara idetë tuaja. Peshqit, xhelozia juaj shpesh mund të bëhet e pakontrollueshme, veçanërisht nëse keni një partner në shenjën e dashit, peshores ose gafores. Jupiteri disonant do t'ju detyrojë të futni ndryshime, sidomos në vendin e punës. Fakti që shqetësohesh gjithmonë për të tjerët mund të shfrytëzohet nga dikush. Horoskopi në Top Albania Radio.